Përshëndetje gjithë. Përshëndetje. Ju uroj gëzuar vitin e ri 2011. Dhe ju them që këtë vit të ri të këndoni. Them të këndoni, faleminderit. Them të këndoni sepse shqiptarët edhe pa bukë rinë, vetëm politikanë mos të zihen. Edhe pa shtëpi rinë, vetëm makinën e duan të bukur dhe të shtrenjtë. Edhe gruan e ndajnë, vetëm dashnore se bën gjitha. Po. Prandaj, unë ju them të këndoni që të harroni hallet. Do ju tregoj një histori të shkurtër të një këngëtari i cili po u thonte me një anije dhe fatkeqësisht anija u mbyt, vetëm ky këngëtar i shpëtoi. E gjeti veten buzë një ishulli të rrethuar nga luan. Sa u ngrit nga frika se mos ta hani luanët, filloi të këndonte. Sa më shumë këndonte, aq më shumë luanët afroheshin dhe ulën dhe po ngjonin me ëndje. Mirë po nga pylli del luanesha që shkonte drejt këngëtarit serbes. Këngëtari vazhdon të këndonte se e pa këngën si mjet shpëtimi. Dhe luanesha e kapi, e shtriu dhe e kafshoi. U ngrit një luanë aty tha, ja, erdhi kjo shurdhja, na prishi koncertin, tha. Pavarësisht nga fati këngëtarit, ai pati mundësi të jetonte 5 minuta më shumë për efekt këngës. Prandaj pra unë i thash të këndoni sa më shumë. Urdhë? Do të këndoj një këngëtare me mua? Është këngëtare re? Këngëtare e njohur? Kush është kjo? Eneda Tarifa? Eneda Tarifa? Për e të vjetë ka problem fare. Eneda Tarifa, mirë se erdhe. Është kënaqësi e veçantë që të shoh drejt për drejt. Faleminderit shumë. Dhe dukeni komplet ndryshe në fakt nga që kam parë në televizor. Shumë faleminderit për komplimentin. E kisha fjalën që dukesh më mirë në televizor. Po. Nëse s'ka rëndësi. Ju për çfarë keni ardhur sot këtu? Unë kam ardhur për të gatuar gjelin e vitit të ri në rubrikën Si të gatuajmë. Po. Më falni, po sigur... E po flasim seriozisht, unë këtu kam ardhur për të kënduar. Dhe me që ju kam parë shpesher në Porto Channel, duke performuar në një nga ato performancat tuaja, kam vënë që pjesa jote më e bukur janë flokët. Faleminderit shumë. Juve me flokët paraqisni fisni kri, por edhe pjekuri, edhe dukesh që jeni një këngëtar vërtet i Zotit. Faleminderit shumë. Kënaqësi të këndoj me ju. Ti do këndosh me mua dhe unë gjithmonë i kam për krahut këngëtar të rinj si puna jote. Do t'i përkrahë sot, nuk ka problem fare. Po. Faleminderit. Këngën mund ta zgjedhësh ti, nuk ka problem fare, mund ta zgjedhësh çfarë të duash ti. Po, kam vënë që jeni një këngëtar melankolik dhe i këndoni dashurisë. Po, gjithmonë. Gjithmonë shumë shpesh aq sa mendoj që ndoshta keni pasur një disfa dashuria apo. Jo, më vjen keq, pavarësisht se më lën të dashurat, po unë vazhdoj të kompozoj, të këndoj, kjo do thotë gjë. Pra, që mund të zgjedhësh këngën, nuk është problem fare. Është një duet, kam qef të këndojmë bashkë një duet, quhet Chelsea Gonxhe Dashuria. Chelsea Gonxhe Dashuria. Më duket se kam kompozuar unë të këngën, apo jo? Është një këngë që është 25 vjeçare. Juve sa vjeç jeni? Unë? Po, tashi, më falë për mungesën e modestisë, po unë jam 30 vjeç. Nuk dukeni fare, komplimente nuk dukeni. Faleminderit shumë. Dukeni pak më i madh. Nja 20 vjet më shumë. Nese, do të thota që eksperienca ime në muzikë dhe mbase përsërin tënë, nese unë kam pasur opinionet tjera. Pjekuria artistike bën atë që një këngëtar të duket më i rritur në skenë. Atëre jemi gati të fillojmë? Po, ja, një sekond. Jana erdi vitiri, sa jam e gëzuar, do këndoj unë sot për ju, se kë ka baruar. Okej, do fillojmë do me thënë, ja një sekund sa të bëjmë pakun gati. Ma me mi ma mu, ma me mi ma mu, mu, Bora zbardhi tej për tej, na u prish dhe moti,
Me këtë do këndoj unë tani, me këtë këngëtare koti. Shmet mërë. Ta shti, do fillojmë apo jo? Urdo. Do në ndimojnë orkestra, apo jo? A që si konë që të shuja, po, a? A këtë thamë, po. Orkestra i lutem? Ja vlenë këndoj, jo? As një fjallë s'fola unë Se nuk flisje dot Sa mbak të bardh Edhe salat Kjo dashuri Që ka gallat Oh Po juve e di kërkosh keni shumë mirë tekstin Vazhdoj vetë më mirë, këndoj vetë Jo se harroj Kur ti dhe ky të këndoj Lulja thosh lullësoj Këngëtar si ty ka loj loj Si profesionist dhe rrugita rëshkita se kishte ngrita unë mbi ty Ti mbi mu Po ti s'vëndota se hapa Djem të sotëm janë si zapat Shprekulli Shkënajsi Stop, më falë që ishe kjo për djemë që the? Unë përmblodha mendimin e gjitha vajzave shqiptare që kanë për djemë të sotëm. Ashtu? Po. Do këndojmë seriozisht apo... Po unë për këtë erdha, po si duket unë nuk unë nisa ashtu si që duhej, unë them që... Të këndojmë seriozisht? Po. Orkestra? Në përstigje ku që jeta shpoqe dashur ty të gjeta unë në ty Mori një në lure kure la pinceli lure s'bukuri Në krana mori jeta plot lukuri Dhe u linë motiviri Vravoj te ku unë fluturoj të këti Fluturoj Shkigjeve kur e ndrinia që sikon që dashurie Faleminderit shumë! Një doa trokitje për mua! O, një doa trokitje për Eneda Tarifa! Faleminderit shumë! Ishte kënaqësi të këndoja me ju. Kam përshtypjen që mbas kësaj performanci bërë me mua do kesh shumë sukses në jetë. Po. E rëndësishme është që kam realizuar një ëndër. Faleminderit shumë! Eneda Tarifa! E vutre, sa këndoj me mua filloj qise pak tangëllik, po nese, s'ka problem. Atere, kënga që kam përgatitur për sot është një këngë shumë e veçanta, ashtu si që është kjo ditë. Unë ja kam kushtuar ishte dashurësime, në fakt ajo më kalonja para 5-6 vjetësh, po çdo vit të ri më dërgon kartolina dhe më shkruan të njëjtin tekst. Gëzuar dhe mos ha shumë baklava. Nuk e kuptoj pse unë, ajo di shumë që mua më pëlqen vetëm kadaifi, por nese. Do doja shumë që këtë këngë ta këndojmë së bashku. Orkestra? Shrutime Lili ishte e bukur si trënda fili Por asnjë herë ajo me mua nuk foli Iku pa më thënë asgjë nga jeta ime doli Ori, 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 o Iku, iku, iku skoj Oh, bo, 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 bo Mëla që kishte pasuri Me gjiste, dit pas dite, jeta ju nzi Por unë mbeta në vetmi
alkohol dhe femra e bë jetën tani. Hani, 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 hani. Pini, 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 pini. Oh, hey! Këndoni, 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 këndoni. Kaq pra ishte historia ime. Tani s'mënge gjë tjetër, veç t'ju them urime. Gëzuar të gjithë vitin e ri, dhe unë e kam vendosur beqarori. Ari, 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 a. Ori, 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 ori. Di, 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 bla, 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 bla. Oh, hey! Baroi, baroi, baroi. Faleminderit shumë, faleminderit shumë.